Dita e dytë e aktiviteteve verore në qytetin bregdetar të Vlorës solli një risi të veçantë dhe një atmosferë të parueshme për publikun vendas dhe turistët. Për herë të parë, Vlora mirëpriti Engji Kadiun, sirenën e parë shqiptare, në një performancë unike të zhvilluar në ambientet e restorantit Gjurma. Engji, së bashku me instruktoren e saj, solli një shfaqje që u prit me emocion dhe kureshti të madhe nga të gjithë të pranishmit. Engji Kadiu është sirena e parë e licencuar e Akademisë së Sirenave në Shqipëri, një arritje që e pozicionon atë si një figurë të veçantë në këtë disiplinë artistike dhe sportive në vend. Në fjalën e saj, ajo ndau emocionet e këtij eventi, pasionin për punën dhe gëzimin që ndjen kur sheh buzëqeshjen e fëmijëve. Ajo theksoi gjithashtu se ky është vetëm fillimi një rrugëtimi më të gjatë, duke lënë të kuptohet se do të ketë edhe aktivitete të tjera në vijim. Shumë e bukur, nuk e kisha mendoja që do ishte shumë e magjishme, por kaq magji nuk e kisha parashikuar. Ju jeni sirena e parë shqiptare në fakt. Si e keni zbuluar këtë lloj pasioni? Thjesht nga një film që kam parë kur kam qenë e vogël dhe pastaj duke u rritur gjithmonë më shumë dëshiroj që ta. Ka qenë H2O? Jo, është një serial që do ta kthejmë në të ardhmen, por nisur nga ajo pamje që pash kur kam qenë shumë e vogël, doja gjithmonë që ta bëja realitet. U desh shumë kohë gjatë për ta bërë realitet, nuk ishte aq e kollajt, por ja ku ja dolëm sot dhe jemi bashkë duke festuar dhe kur shikon atë magjinë dhe lumturinë e fëmijëve që në sytë të tyre është gjë më e bukur mendoj që kam bërë në këtë. Nisur dhe nga fjalët e instruktores tuaj, më tha që ajo ju ka gjetur juve. Është e vërtet? You found her. Unë e gjeta. Okej, si e keni filluar të gjithë këtë? Shkova thjesht për të marrë disa pajisje që më duheshin për të bërë sirenën e vetme dhe më pas doja që të isha sa më e specializuar. Dhe atje në Gjermani më thanë që është dikush, një vajzë shumë e mirë që mund të përgatisi që ti të jesh një sirenë deri në Mermaid Instructor, duke kaluar të gjitha fazat. Pra tisha jo vetëm unë të performoja, por vetëm të jepja mësim dhe të mësoja edhe të tjerët. Shoni pak emocionet e këtij eventi. Unë them që ishte shumë magji dhe kjo gjë do mbetet është eventi i parë, kaq i madh, kaq i bukur dhe është performanca e parë me pajisjet e silikonit, me çdo gjë si një sirenë e vërtet dhe them që do mbetet shumë gjatë, jo vetëm në kujtimin tim, por në kujtimin e të gjithë fëmijëve. Nuk ishte gjë më të bukur se të shikoje fytyrat e lumtura dhe sytë e qeshur të fëmijëve dhe gjithë fëmijët që vinin, të rriturit që ishte një gjë shumë e bukur, jo vetëm për mua, por e përcolla këtë mesazh edhe për të tjerët. Do kemi sërish evente të tilla? Sigurisht, gjatë gjithë kësaj vere na presin evente pafund. Në të gjitha llojet, por jo vetëm unë si një performuese, por kam dashur që për të parë t'ia sjell dhe ndjesinë njerëzve ta provojnë. Duke patur dhe ata biçat e sirenës sipas masave të ndryshme dhe në mbikëqyrjen time ato mund të notojnë dhe pse jo të jenë sirena të vërteta si unë, duke qenë se së fundmi të qenit mermaiding është kthyer në një profesion shumë të përhapur dhe shumë të kërkuar. Instruktoria Engjit u shpreh se kjo është hera e saj e parë në Shqipëri dhe s'është befasuar nga mikpritja dhe entuziazmi i publikut vendas për performancat e tyre unike. First time in Albania and it's beautiful. It is fantastic. Unë jam instruktoria Engjit dhe kjo është hera ime e parë këtu në Shqipëri. Është fantastike. Kjo është faqja ime e parë këtu dhe njerëzit janë të mrekullueshëm. Në fakt, ajo më gjeti mua dhe përmes kurseve të sirenave, ajo u bë një sirenë shumë e aftë. Profesioni im është i bukur dhe ne gjithmonë përpiqemi të notojmë sa më përsosshmërisht që të mundemi. Ne do të kemi ngjarje të ndryshme në Shqipëri gjatë gjithë verës, kështu që kjo do të jetë hera e fundit. Yes, we will. This summer here in Albania. Atmosfera krijuar gjatë aktivitetit solli gëzim dhe hare për të gjithë fëmijët dhe prindrit e tyre, duke kthyer shfaqjen në një përvojë artistike dhe argëtuese të veçantë për qytetin e Vlorës. Ky event shënon një tjetër hap në promovimin e aktiviteteve kreative dhe të reja në hapësira turistike të qytetit, duke premtuar për një verë plot ngjyra dhe surpriza.